الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار وبعد فلمدريم تكون الله سبحانه وتعالى përmirësit dhe dhuntit të shumëta që Allahu Azze ve Gjell në dhuron për gjdo dit. Salavat dhe selamit qofshin bi Muhammedi sallallahu aleyhi wasallam, bi njeri unë më të zgjedhur, bi si përfaqën e tokës, bi shpirtin më të pastër, bi familjen e ti të ndershme, bi shok të ti fisnik dhe bi të gjitha ata të cilët e ndjekin rrugën e ti deri në ditën e gjykimit. Vlezër të nderuar, assalamu aleykum wa rahmetullahi wa barakatuh. Allahu subhanahu wa ta'ala e ka zbukuru këtë bot dhe se kjo bot është e gjelbërt dhe e bukur kur ajo i nxjerr stolit e saja dhe bukuritë e saja. Dhe njeriu mendon se nëse e mbizotron këtë bot dhe mbledh të holla dhe e bën pasuri dhe grumbullon pasuri, mendon se kjo e ka arritur knatësin dhe lumëturin dhe mendon se kjo është njeriu më i zgjedhur. Por për kundrazi, Allahu subhanu wa ta'ala i ka nderuar ata të cilët posedojnë besimin, imanin në Allahu subhanu wa ta'ala. Ata i ka nderuar dhe i ka ngritur në gradët të larta, tek Allahu subhanu wa ta'ala në këtë dunja dhe ditën kur të dalin para Allahu subhanu wa ta'ala. Pra, realiteti dhe nderi i njeriut në këtë bot është në besimin, në imanin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Sepse pa besim dhe pa iman nuk mund që njeriut të jetë i lumtur në këtë bot e asë që të jetë i lumtur në botën tjetër në ahiret kër të dalim para Allahut subhanahu wa ta'ala. Dhe se asë një vepër nuk pranohet duke mos qenë njeriut besimtar. Dhe se Allahu Azza wa Jall i ka daluar dhe i ka privilegjuar besimtarët që i ka stolisur me iman, si shtot Allahu subhanahu wa ta'ala, walakin habbebe i lejkumul iman, por Allahu ja u bërë juve të dashur imanin, o zejjën e fi kulubikum, dhe atë ja u zbukuroj, ja u stolisi në zemrat tuaj. Walakin habbebe i lejkumul iman, o zejjën e fi kulubikum, o kërrehi i lejkumul kufra wal isyan, dhe ja u bëri të uretur kufrin, dhe mëkatët, ulaike humur rashidun, ata janë të udhëzuarit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon në një hadith se vlera dhe besimi i Allahut subhanahu wa ta'ala, vlera e imanit, është prej veprave më të vlefshme tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe se Allahu azza wa jalla nderon dhe vlerëson shumë besimin në Allahun Azze ve Gjell. Thot pejgamberi alaihi salatu wassalam kur e pyetën ayul amali afdal, cila vepër është më e dashur dhe më e vlefshme tek Allahun subhanahu wa taala, tha pejgamberi alaihi salatu wassalam al imanu billahi wa rusuli. Tha cila vepër është më e ndershme dhe më e dashur tek Allahu subhanahu wa taala që ka vlerë, tha ajo është besimi në Allahun dhe besimi në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Pra, pejgamberi alaihi salatu wasallam në këtë hadith na tregoi se vepra, dashuria për hir të Allahut azza wa xal, besimi në Allahun dhe besimi në pejgamberin alaihi salatu wasallam është vepër. Dhe kjo është vepër e zemrës. Për shkak siç e dim se imani është të shprehurit me gojë, është të besuarit me zemër dhe të vepruarit me gjymtyrë. Por se të gjitha veprat nuk janë ata të lidhura me gjymtyr,
por ka veprat të cilat janë veprat e zemrës, si dashuria, si friga, si shpresa, po ashtu dhe besimi në Allahun, kur e pyetën pejgamberin a.s. cela vepër është më e dashur tek Allahu prej veprave, tha besimi në Allahun dhe besimi në të dërguarin e Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, Allahu azza wa jall i lavdroi besimtarët dhe i barazoi me lavdratën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam së bashku besimtarët për një cilësi se ata kanë iman dhe kanë besim në Allahun subhanahu wa ta'ala. Në surat al-Bekara në ajetet e funda, Allahu subhanahu wa ta'ala thot: "Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbi wal mu'minun." Pejgamberi Allahut Muhamedi alayhi salatu wassalam ka besuar në shpallin e Allahut, në shpallin e Zotit të tij, dhe besimtarët kanë besuar po ashtu, çka kanë besuar, do të thonë kanë besuar kullun amana billah, të gjithë kanë besuar pra imanin në Allahun subhanahu wa taala, wa malaikatihi, dhe në melekët e Allahut, wa kutubihi, dhe në librat qiellore që i ka zbritur Allahu subhanahu wa taala, wa rusulihi, dhe të dërguarit e Allahut azza wa jall. Pra Allahu subhanahu wa taala i lavdroi besimtarët, tha se ata besojnë me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, dhe i lavdroi për shkak imanit se ata të gjithë besojnë shpallin e Allahut, Allahun azza wa jall, melekët e Allahut, librat e Allahut dhe të dërguarit e Allahut subhanahu wa taala që Allahu azza wa jall i ka dërguar. Po ashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala i lavdroj ata ebrar, ata të pastrit, ata të mirt, të cilët janë stolisur me imanin ndaj Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ja u ka pranu lutjen atyre për shkak të imanit të cilët e kanë pas. Pra ndërmjetësimin që e kanë bërë me iman, me veprat e imanit që e kanë pas, ashtu si që kemi ndëgju në hadithet e ndryshme, ku edhe ajo prej haditheve që është tre ata të Beni Israilit që kanë bërë dua të wasul, pra lidhje me Allahun subhanu ta'ala shkaku i veprave të mira. Allahun subhanu ta'ala thot në këtë ajet në suratul Ali Imran, kanë thonë ata: Rabbena, sami'na munadiyan yunadi lil iman, o Zot, ne ndëgjuam një thirrës që thritke në besim, që thritke në iman. En amanna, edhe ne besuam. En amannu bi rabbikum, që të besoni në Zotin tuaj. Rabbena gëfir lana dhunubana, o Zot, na falë mëkatët tona, wa kefir anna sejjetina, dhe na i falë mëkatët tona, dhe na i mbulo mëkatët tona pas vdekjes tonë. Wa të wafene me al-ebrar, dhe na rinjall me njerëzit e mirë, ma ta të pasit e ka Allahu subhanu ta'ala. Par shkaku i besimit, Allah azwajel, ja u ka falë mëkatët, do të të ingrit në deregjet larta, ma ta njerëzit e mirë, njerëzit e pasër, që janë al-ebrar. Po ashtu, Allahu subhanahu wa ta'ala e ka bërë kusht. Të gjitha veprat të cilët i ban robi Allahut nuk pranohen pa iman. Nuk pranohen pa besimin Allahu subhanahu wa ta'ala. Ku me di se çfarë vepra me bën? Ku me di se çfarë sadakaje me dhon? Ku me di se sa bën mirës më kon ndaj prindërve? Ku me di se sa vepra gjigante të mëdha, nëse ai nuk ka besim, atëherë ki kushti i është kryesor për të pranu të gjithë veprat, nuk pranu të asë një vepër pa besimin në Allahun subhanu tala. Thot Allahu azze wa gjall: wa men eradel akhirate, aji që e synon akhiretin, wa sa'a leha sa'jeha, dhe qka përpichet për të arrit në akhiret, fa hua mu'min, e ka thon aji cili është besimtar. Me thon aji cili anon akhiretin, shpreson akhiretin dhe bon veprat mira, është vetëm sa i cili është mu'min, cili është besimtar, i cili e ka imanin e ti. Ula i kelledhine sa'juhum, me shkure, ata janë veprat e tyre, janë të pranuara tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu, prej kushtit të besimit të imanit, Allahu subhanahu wa ta'ala e shpërblen gjdo vepër në qovë se e vogël, kur e ka besimin Allahu subhanahu wa ta'ala, e kundër ta nëse ai i ban shirkë Allahu subhanu tala, i ban rival dhe e prishat besimin në Allahu subhanu tala, atëherë të gjitha veprat asgjësohen. Edhe besimtarit, po ashtu Allahu subhanu tala e ka bërë edhe pejgamberi a.s. Njeri u më i zgjedhur në ruzullin toksor, Allahu subhanu tala i thot edhe ti, o Muhammed, edhe je i zgjedhur,
të shpall Kurani, ti je pejgamber më i zgjedhur nëse ti bën shirk Allahut. Në më thonë, nëse ti bën kufër, atër do të zgjisohen edhe vepra tuaja. Pra ta Allahu subhanahu wa ta'ala tha, wa lakad uhje i lejke, të është shpall ti o Muhammed, wa ila ledhine min kablik dhe atat që kanë qenë paratish, parateje, la in ashrakta la yahbatan amaluk, nëse ti bën shirk atë do të zgjësohen të gjitha veprat. Wa la takunanna min al-khasirin, dhe të bëhesh prej të humburve. Kjo çka do të thot Allahu subhanahu wa taala në këtë ajet edhe në disa ajete të tjera, edhe në ajetin që thot Allahu subhanahu wa taala, kul in kana lirrahmani walad, thuaj o Muhammed, nëse Zoti ka fëmijë, fa ana awwalul abidin, jam i pari që do të adhuroj ata. Në kundër përgjigje se pengamber të Allahut subhanahu wa ta'ala nuk i bëjnë shirkë Allahut. Ata nuk bëjnë mëkate. Allahu i ka mbrojt prej gjunahave të mëdhoja. Pa dhe gjunahat e vogla disa pengamberve Allahu ja ka falë si që ka falë dhe pengamberit sallallahu aleyhi sallam. Mëkate të arshë dhe mëkate të vogla, dhe më thonë, të kaluar dhe të arshë të vogla. E të mëdhojt janë mbrojtër të gjithë pengamber. Por Allahu të regon se me gjithë vlerën nëse ti e besimtar, nëse ti bën shirkë Allahut, e prish imanin tënd, atër veprat e tua kanë mu azgjësu. Edhe nëse edhe Muhamedi, i cili është më i zgjedhur pejgamber, edhe nëse ai e bën këtë, ai do të azgjësohen veprat e atij. Domethënë sikundër përgjigje se pejgamberi asa nuk bën shirk, edhe ju o musliman, o besimtar që keni iman, mos i bëni shirk Allahut. Edhe në ajetin tjetër që thot Allahu subhanahu wa taala, "Wa in kana lirrahmani walad", nëse Allahu ka dhënë fëmijë, "fa ana awwalul abidin", jam i pari që adhuroj, por Allahu nuk ka fëmijë dhe nuk i takon dhe më thonë adhurimit askuj tjetër për pos Allahut subhanahu wa ta'ala. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala ata të cilët kanë iman, të cilët janë besimtar, Allahu azzu wa gjell imbron ata nga shejtanët, nga prejke e shejtanë, imbron ata që mos t'i ketë në kontrol shejtani. Ata të cilët kanë besim në Allahun subhanahu wa taala, thot Allahu azza wa jall, innahu laysa lahu sultanan ala alladhina amanu. Nuk ka fuqi shejtani mbi ata të cilët kanë besu, të cilët kanë iman. Wa ala rabbihim yatawakkalun, dhe ata tek Zoti mbështeten. Inma sultanuhu ala alladhina yatawallun. Por fuqin mbi zotrimin e ka mbi ata të cilët janë miq të shejtanit. Nga ata se i rbazët, nga ata të cilët nuk i kanë besuar Allahu subhanahu wa taala, të cilët janë shkojnë pas urdhave shejtanit, thot jete wallaun alladhina, ata të cilët armiqsojnë me shejtanin, Allahu subhanahu wa taala pastaj thot walladhina hum mushrikun, dhe ata të cilët janë mushrik. Pra shejtani ndaj besimtarve nuk ka mundësi që besimtarve shejtani t'ju ban cytje, edhe ti merr ata mbi këqirje, edhe ti mbizotron, por pose ata të cilët janë miqtë e shejtanit, edhe ata të cilët janë mushrik, pra të cilët nuk i besojnë Allahut, të cilët nuk kanë iman. Për ata një ditë prej ditëve pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pa Omerin radhiyallahu anhu duke ardhur nga një rrugë edhe buzqeshi. Dhe i tha: "O i dërguar i Allahut, pse buzqeshe?" Tha: "E pa shejtanin i cili kalonte në atë rrugë që ti doshën të kalosh. Kur të pa ti e ndroi rrugën." Në më thonë, për çka, nuk ishte Omer radiallahu anhu robot për qelikit. As nuk ishte njëri, me thonë, i fuqishëm që shejtoni është frigun nga miskullët apo nga, është frigun nga imani, për shak imani që e ka pas, shejtoni e ka ndryshu dhe se nuk ka mundësi, lejsa alehi sultanun, nuk ka fuqim bita, por se ata të cilët largohen dhe i mbizotron shejtoni, janë ata të cilët nuk kanë besim dhe nuk kanë bindje në Allahun subhanahu wa ta'ala. Pashtu, Allahu Azza wa Jall në nderë të besimit i ka shpërblyje ata me fitore dhe me dhunti të mëdha, ku thot Allahu subhanahu wa ta'ala për ata të cilët kanë iman, wa sawfa yati Allahu al-mu'minina ajran adhima, Allahu Azza wa Jall besimtarve do t'i jep shpërblime të mëdha. Në ajet tjetër thot: "Wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allahi fadlan kabira", dhe përgëzoi besimtarët se ata do të kenë shpërblime shumë të mëdha tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe prenderit të imanit të besimtarit Allahu azza wa jall thot do t'ja bëjnë jetën të lumtur. Do ta bëjnë një jetë mirë, një jetë të rehatshme
ai i cili ka besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Thot Allahu azza wa jall, men amila salihan min dhekerin au untha. Kush bën veprat e mira, qoft nga meshkujt apo nga femrat, wa huwa mu'min, dhe është besimtar. Men amila salihan min dhekerin au untha, wa huwa mu'min, duke qenë besimtar, duke pas iman, falen ju hijennehu hajatën tajibe. Ati do t'ja bëjnë një jetë mirë, një jetë rahatshme në këtë dunjo. Wala në gjëzijennehum ejrahum bi ahseni me kanë ju amelun, dhe do t'i shpërblena për vepra dhe më mirë se sa ata që kanë vepruar. Ata të cilët kanë iman dhe besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall e përshkruajti imanin, besimin në një pemë e cila rrajt e saj i ka thellë në tokë, e cila i ka degët e saj lart në qiell, dhe e cila jep fritë shumë të bojëllëshme të bereqetme në çdo moment. Pra ajo është fjala e Allahut, fjala më e mirë, fjala më e zgjedh, është fjala la ilaha illallah, e cila përmban besimin, imanin e besimtarit. Thot Allahu Azza wa Jalla në suratul Ibrahim, alam tara kejfe daraba Allahu methalen kelimetën tajibe. O Muhammed, a e dinti, a nuk e dinti se Allahu subhanahu wa ta'ala e soli shembulin e fjales të mirë, pra të uhidit, fjales la ilaha illallah, ke shëgjaratin tajibe, si kur një pem e mirë, asluha thabit, origjinën e saj i ka thellë, rrojt e saj i ka thellë në tokë. Pastaj thot, wa far'uha fi sama, dhe se degët e saj i ka lartë në qilë. Tu ti u kulleha kullehin, a jep fritët në gjdo kohë, në gjdo moment. Jep fritët në gjdo kohë, në gjdo moment. Wa yadribu Allahu al-amthala lin-nas, dhe Allahu i sjell këta shembuj, la'allahum yatadhakkarun, ndoshta ata do të përkujtohen me këta fjalë të Allahut. Pra Allahu e përshkruan imanin, besimin në Allahun, është sikur një dru i fort, i cili i ka rrojt thell në tokë, dhe i ka, pra, ata degët lartë në qiell, dhe se jep fritët në çdo kohë, në çdo moment, pra kush është ai besimtari që e ka besuar Allahun subhanahu wa ta'ala. Allahu azza wa jall e përshkruan imanin, besimin në një pemë e cila frytët e saj i ka të këndshme, i ka të shishme, dhe se janë prej pemës më të dobishme dhe më fritëdhënës. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, sa jo pema e cila e shion njeriu pemën e imanit, ajo e ka një ëmbëlsi në zemrën e njeriut. Thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, dha ka ta'mul iman, e ka shiju ëmbëlsinë e imanit. Dhe të thot, imani pas ka ëmbëlsi. Dhe nuk mund të shion atë ëmbëlsin e imanit, por posa i besimtari i cili i ka këta cilësi, që i ka cekur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këta di hadithe. Thot e para, pejgamberi alaihi salatu wasallam, pre ëmbëlsi që të dha ka ta'mul iman, men radhje billahi rabben, a i cili është i kënaqur me Allahun që të jetë zoti i ti. Wa bil islami dinen, dhe të jetë islami feje ti. Pra çka se Allahu azza wa jall tha me një jetë tjetër, el jome akmeltu lekum dinekum, sot ja u plotsova un fejn juve, wa radi wa atmemtu alejkum ni'meti, dhe ja u zbritan bi ju begatit, wa raditu lekum ul islami dine, dhe jam i knaqur që feja juve tjetë islami. Pra i pari të knaqët për zot që e ka Allahu azza wa jall. E dyta, të jetë i kënaqur me fejen, dhe e treta, të jetë i kënaqur me Muhammedin sallallahu aleyhi vësallam i dërguar i ti, aj dhe ka ta'mul iman, aj e ka shiu ëmbëlsin e imanit. Pastaj në hadithin tjetër, tha pejgamberi sallallahu aleyhi vësallam, thalathun men kun në fihi, u vajë dhe halawat il iman. Aj i cili ka këta tre elemente, ta tre specifika, aj e ka shiu ëmbëlsin e imanit. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, an yakunu Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma, ta jet
Allahu dhe i dërguari ti më i dashur se çdo send, por pos Allahu dhe pejgamberi alayhis salam. Ti jet më i dashur sa vetja jote, ti jet më i dashur sa pasuria jote, se sa grumbullimi jot, se sa fëmijët tuaj, se sa bashortja jote, se sa çdo send që po zotën këtë dunjë, pra të jetë Allahu dhe i dërguari i Allahut të jenë më të dashur se çdo send që po zotën ti në këtë dunjë. E para. E dyta tha an yuhibba al-mar'u la yuhibbu illa lillah. Edhe kur ta don një vëlla, ta don vetëm për hir të Allahut. Mos ta don për biznes, mos ta don vetëm se ka dhe një interes, apo ka diçka me ata, apo është familje me ta, jo. Ta don vetëm për Allahun subhanuhu teala. Për ata, ato që duan për hir të Allahut azza wa jall, një hadith tjetër të thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, ditën kur do të jetë vapa mbi kokat e njerëzve, që do të dalin krijesat edhe do të jenë të mërzitur, do të jenë të friguar, dhe do të jenë di persona në hijen e arshit të Allahut, ata që janë dashur për hir të i dhe janë ndarë vetëm për hir të Allahut subhanuhu teala. Dhe treguam në dersën e kaluar, javën e kaluar, se thëk ata di vlazni që janë dash dunjo dhe janë qenë vlazë njëni tjetër, kanë me qenë armik të njëni tjetërit, kanë thone vetëm sa ata dëvoqmit që janë ndihmu njëni tjetërit për në pun të kajrit dhe janë ndalu nga pun të këqia, ato kanë me qenë në nënhien e arshit të Allahut subhanu wa ta'ala. Pra e dyta që kur ta dush dëkan, ta dush vetëm se për hirtë Allahut, kje ka shju embëlsin e imanit dhe se i treti prej tyre është ai en yakraha en yaude fil kufri kama yakrahu en yughdafa fil nar. Edhe treta element është që ta urej të fugët në të gjuhët në zjarë të gjehenemit, të urej të kthehet në kufër ashtu siç urejnë që të fugën në zjarë të gjehenemit. Më thonë pasi që e ka pranu islamin, pasi që është ngulit imanin e zemrën e ti, pra e urejnë të kthehet në kufër, ashtu siç urren që të gjuhët në zjarr të xhehenemit. Pra me këtë tregon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se imani është një pemë e cila është ngulitur në zemrën e njeriu, e cila rrit i ka thellë në zemrën e njeriu, e cila fritet i ka të shpërndarë nëpër të gjithë gjymtyrët e trupit dhe se ajo i ka do fritet të këndshme të imanit nuk e shijon përposa ai i cili e ka atë pemën e imanit në gjoksin në zemrën e ti. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na tregon se ai i cili e ka këtë pemën e imanit në zemër, ai do të jetë i lumtur në dunjë dhe do të jetë i lumtur në ahiret. Dhe se Allahu subhanahu wa taala do të jetë ndihmëtar dhe do ta mbron atë person i cili e ka imanin besimin në Allahun subhanahu wa taala. Thot Allahu azza wa jall nga këta frytet e kësaj pemës është një ndër frytet thot yudafiu an ahliha, imbron ata të cilët kanë iman. Thot Allahu azza wa jall inna Allaha yudafiu an alladhina amanu. Allahu imbron, është kujdestar i atyre të cilët e kanë besu Allahun subhanahu wa taala. Pra Allahu i imbron ata njerëz të cilët kanë besimin në Allahun Azza wa Jall. Për ata në hadith kutsi, që hadith kutsi është, pra nuk është ajet prej ajeteve të Kur'anit, po është fjala Allahu që nuk është regjistruar në Kur'an, po është zbrit pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe pejgamberi alayhi salatu wassalam e tregon nëpërmes gjuhës së tij se Allahu Azza wa Jall ka thënë. Pra Allahu subhanahu wa taala në hadith kutsi thot: "Man 'ada li waliyan faqad adhantu bil harb." Ai cili ma dëmton mua mikun tim. Pra ai i cili është besimtar Allahut, Allahu azza wa jall thot, do t'i shpalli luftën atij. Ai që ma ngutës mu, ai që do më thonë ma dëmton mu mikun tim, do t'i shpalli unë ati luftë. Fakat edhen t'u bil harb, do t'i shpalli ati luftë. Pra kën ati cilin e ka imani dhe besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe përshka këtë besimit të imanit që e ka personin e gjoksin e ti, Allahu azze wa gjell e don ata dhe e dalon në mesin e njerëzve shkaku i besimit dhe shkaku i imanit që e ka. Thot Allahu azze wa gjell inna alladhina amanu wa amilu salihat, ata të cilet kanë besuar dhe pas besimit kanë bërë vepra të mira, se e gjëallu lehumur rahmanu wudde, më shiruesi do t'ju dhuron ative wudde.
Kanë thonë djetarët e tefsirit, wudda është dashuri e Allahut subhanu e tala që e fut në gjoksat e njerëzve, që e donë Allahu, e donë të gjithë krijesat, shkaku se Allahu azza wa jall e donë ata. Thot Harem ibn Hibban, thot kur Allahu azza wa jall e donë një person, ja shpërndonë në për gjoksat e krijesave dashurie ndaj ti personit. Thot kalon tek një vend, tek një grup njerëz dhe i thojnë se të gjithë ata e dojnë. Dhe kur ti thuhet ative pse e doni filonin, thot nuk e di pse e dojmë, vetëm se kur kalon ki personi, e dojmë këtë personin. Dhe thot kalon personi tjetër, thot e urejnë atë personin. E i thojnë për shfar shka që ju e urejni, thot nuk e di, nuk kemi shkak, por posë në zemra tona është i urejtur. Edhe të kur Allahu Azza wa Jall e urejnë një person dhe zbrit urejtja e Allahut, ndaj ti, thot edhe të gjithë njerëzit e urejnë. E kur e donë Allahu subhanu wa ta'ala një robë, atëherë të gjithë njerëzit rëthi e dojnë për shkak se, lidhë shmërin që ka e ka me Allahun Azza wa Jall, Allahu ja u banë në gjoksat e njerëzve që ta dojnë pa interes, ndoshta nuk ka pare, ndoshta nuk është njeri njofshëm, ndoshta nuk ka pasuri, nuk ka asë një sen, por së është i dashur në zemrat e njerëzve. Për ata e vërteton hadithi pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ku thot pejgamberi alaihi salatu wasallam, idha ahabba Allahu abdan nada Jibril, kur e don Allahu azza wa jalla një rob e thirr Jibrilin alaihi salam, o Jibril, inni uhibbu fulanan, unë duni fulan, fa ahibba, duaj edhe ti. Thot edhe Jibrili alaihi salam e don. Pastaj i thot shkon tek banorët e qiellit, i thot se Allahu azza wa jalla po e don filanin, duajni edhe ju. Ju hibbu ahlu semaj, e dojnë edhe banus të qelit, pra me lek të Allahu të gjithë e dojnë. Thumë me jedha u lkabulu fil ardh, pas taj bëhet kabul i pranimi tek njerëzit në tokë. Nuk ka njeri që nuk e donë atë person, edhe se ndoshta s'ka bukuri, edhe se ndoshta s'ka pasuri, edhe se ndoshta nuk është i njofshëm të njerëzit, por të gjithë njerëzit e respektojnë e dojnë, pse se i ka lidhet me Allahun, e dojnë për shak se Allahu azza wa jall e donë atë personin. Thot Imam Ahmedi, dallimi mes ehli sunetit dhe dallimi mes bidatxive ka qenë se Allahu subhanu wa ta'ala te ehli suneti ka lëshu dashuri në gjoksat e njerëzve. Thot se këtë jo shihët në ditën e gjenazës. Kur vurosët një ehli sunet, një djetari madh, nuk mundën që ta vurosin prej kalabalëkit madh. Thuhet kur ka ndrujet Imam Ahmedi, thuhet se 2-3 milion persona kanë prezentuar varimin e tij. Nuk kanë mund të afrohen. Po ashtu thot kur ka ndrujet Shekull Islam Ibn Tejmia, thot kanë prezentuar mbreti dhe ushtria dhe njerëzit saqë është mbush vendi nga prezenca nevore. Po ashtu edhe kur ka ndrujet Shekh Bin Bazi, Shekh Uthejmia, Shekh Albani, është mbush, njerëzit kanë dalë jashtë varezave, nuk kanë pas mundësi as te varezat, e kanë mbyll derën se është bllokuar këto vareza. Më thonë ka thonë dita mes neve edhe bidatxive është dita e gjenazës. Sa ditë mledhen kret njerëzit për shak se Allahu va ka fut dashurin gjokset, nuk e ka shti kërkan më ardhë me zorë. Për dashurin që e ka, shkojnë tek njëri edhe pësa njëri më ka ndrujet. Dhe thotë kjo, tregon se Allahu azza wa jall kur e donë dëkan, e ngrit në dunjo dhe e ngrit në ahiret të Allahu subhanahu wa ta'ala. Thotë Ebi Bekër ibn Ajash, thotë se dalimi mes bidatxive dhe ative që Allahu subhanahu wa ta'ala i ka ndëruar me sunet dhe me iman, thot se ata sa janë gjallë, i rrethohen njerëzit rreth ti, pas dekës ti askush nuk i përmend. Kush ehli sunetit i rrethohen pas duke qenë gjallë, edhe pas dekës ti përkujton i përmendin edhe pse ata ndoshta kanë vdekur me qindra vjet. Do të thot çka? Se Allahu azza wa jall ja ka bërë pranimin që ta dojnë ata njerëzit të cilët janë në rruzullin toksor. Në hadithin që e transmeton Imam Muslimi që e nxjerrën, i kanë thonë pejgamberit alayhi salatu wassalam, o i dërguari i Allahut, inna rajul la ya'mal bi'amal yuridu bihi wajh Allah fayuhmadu an-nas alayhi. Ka thonë çka është çështja e një personit i cili don ta bën një vepër për hir të Allahut, pa ai tek njerëzit përmendet, lavdrohet tek njerëzit. Domethënë ai është i sinqertë, e bën për Allah, nuk e bën për njerëzit. Po njerëzit e dojnë, e përmendin, e lavdrojnë. Çka është puna e këtij? Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, tilka ajilu bushra al-mu'min. Kjo është përgëzimi i ngutshëm i muslimanit në këtë dynjë. Më thonë, kur donë Allahu Azza wa Jall dikan, ja banë edhe psa jem shef veprën, po me gjitha ta prap del vepra ti në shesh. Si e të regum që
Husein ibn Zein ibn Ali ibn Huseini, i cili thot me vjet ka bart ushqim natën, terin e natës ja u kalona për shpia njerëzve, nuk e ka dit askush. Thot kur ka vdekën, kanë thonë na undalën ata ushqimet, kur u qëshin sabaj, shifshin paradere, e murën vesh sa ishte Husein ibn Ali radiallahu anhu, i cili i kishte bërë këtë vepër. E thot, edhe psa e boni për Allah, Allah i ngriti në dregje, po edhe pas dekës ti e umurën veshket, dunjoja sa e ka boni vepër për rritë Allah. Në thot, e ka ngritë në dunjo, edhe e ka ngritë Allahu subhanahu wa ta'ala, në akiret për Allahu të azzawajal, ta tilke bushra el mu'min, kjo është një përgëzimtar të ngutshëm këtë dunjo. Prej friteve të imanit, po ashtu ata të cilet kanë iman, edhe kur janë në situatat fështira, kthehen të Allahu azzawajal, edhe kur janë në situatë të rehatshme, ata kthehen përsëri te Allahu Azza wa Jall. Edhe kur mëkatojnë nëse bëjnë mëkat, ata kthehen përsëri te Allahu Azza wa Jall. Edhe kur bëjnë vepra të mira, ata përsëri e falenderojnë Allahun, sa ata thonë se Allahu na ka mundësuar neve që me bëj vepra të mira. Se mos na kish lehtësuar, nuk do të kishmi shumë me bëj vepra të mira. Thot Allahu subhanahu wa taala. Walamma ra'a al-mu'minina al-ahzab. Kur ata besimtarët i pan ato grupacionet ahzabët, kur umledhen mushrik të Mekës, umledhen 10,000 mushrik me jahudit, me kreqit i apin fund islamit, ti shkatrojnë musliman, mo e banën atë hendekun, dhe u qujtën lufta e ahzabit për shak grupacionet mdoja të cilët kishte, thot Allahu Azza wa Jall, walam mara el mu'minun el ahzabe, kur i pan besimtarët ata grupin e madh, grupe që kanë artë mi mbit musliman dopt, thot, kanë thonë besimtart, kalu hadhe me wa'dan Allahu wa Rasul. Ata thonë se kjo është që na ka premtu Allahun, na ka premtu i dërguari Allahut. Wa sadaq Allahu wa Rasulu, dhe ka thonë vërtetën Allahu dhe i dërguari Allahut. Wa ma zaduhum illa imanen wa teslima, dhe nuk ju shtu ative për posë se imani dhe dorëzimi. Janë mbledh këtë grupët mi shkatru, mi mbitë. Ato thë neve në ka pramtu Allahu, edhe i dërguar i Allahu, dhe Allahu i dërguar i ka në dhëndë vërtetën. Ato një, jo që mu dëpsu imani, thot zedhe mu imani, ju ka shtu ative imani, edhe dorëzimi në Allahu subhanu tala, se Allahu azogjet do t'i ndihmon besimtartë. Edhe fënkale bubi një ametin minë Allahi, ata u këthin me fitore, u shduken ata u këthin dhe fitur muslimantë, se ju shtu besimi. Pashtu me një ajt qeter, thot Allahu subhanu tala, thot alladhina kale lehumun nasu, inë në nëse ka të gjemau lëkum, ju thanë njerëzit, e njerëzit, janë mbledh njerëzit, fakshohum, kini fri, kanë mi umit, kanë mi bucopa, që kanë thonë ata? Inë në nëse ka të gjemau lëkum, fakshohum, fezadehum iman, ati nuk u frgum, për ju shtu ative imani. Wa kalu hasbun Allah, thana mjafton Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ni'mal wakil, sa mbështetës i mirë që është Allahu subhanahu. Pra besimtarve dhe në situatat fështira, ju shtohet ative besimi dhe ju shtohet bindja në Allahun subhanahu wa ta'ala. Edhe kur bina ta në mëkate, musliman, besimtar, që kanë besimin e fort, ata që ka thojnë, inë ledhine të teqau i dhe mesa unë ta i fitu me në shejtan, ata të cilët i kanë frigë Allahut, ata kuri takon dhe një cytje nga shejtani, të dhe këru, ata e përkujtojnë Allahun subhanahu wa ta'ala, fa i dhe hum mu bësirun, pastaj ata janë që e shohin realitetin. Allahu ja ban të mëshëm që ata ta shohin pastaj realitetin se ata kanë nga bu. Pastaj thot Allahu azza wa jall, walladhina idha fa'alu fahishatan, ata kur bëjnë amoralitet, au dhalemu enfusahum, apo i bëjnë padrejtësi vetët e tyre, fastaghfiru li dhunubim, ata kërkojnë falje nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa man yaghfiru dhunuba illa Allah, dhe ata e dinë se nuk i fal askush mëkatet përpos Allahut dhe kthehen te Allahu azza wa jall. Edhe kur bëjnë mëkate, përsëri e dinë dhe kthehen tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Po ashtu prej friteve të besimtarit, të imanit, se besimtari është në dobi në kret aspektet. Nëse koftë e godit mirësin këtë dunjo, ka dhe të thot knaqësi për shak së është musliman, po edhe nëse godasin diçka sprova, a im vërtet për gjithësi është i rahat shumë zemrën e ti, thot pejgamberi alaihi salatu wasalam, ajebun li emri mu'min, është të çudi çështja e besimtarit, ai që ka iman. Inna emrahu kullun lehu khair, kret çështja e ti në këtë dunjo është khair. Nuk ka kur gjo shërë besimtari. Nëse godit dhe një emir, aje falimdron Allahut. Fe kene khajrën le, kjo është e khajrit për ata. Nëse aje falimdron Allahun, Allah azze gjerë thot, vële in shekertum, nëse aje falimdron Allahun, le e ziden në kom kam për tja shtu Allahut mirat.
O idhe mesehu darra, nëse e goden dhe një sprobë dhe një fatkeci, fe sabër, ban sabër, fe kene khajran le, dhe kjo është hajrit për ta. Për shak se besimtarin kër e godasin sprova, ban sabër, nuk ka mundësia i me veprat e veta, ka iman, por se imani është dalon të personi për personi si pas veprave që ka i ban, thot nuk ka mundësi të arriti gradën, në gjenet gradën e lartë, Allahu Azwajel i qonë sprova ti, i qonë sprova e pastron për mëkateve, pastron për mëkateve deri sa delë si për faqin e tokës nuk ka mëkate, edhe ngrit në të dërejgjit që ka dasht ngritët, pësën ka mujt me vepra, me sprova, ku që ka bo sabër, Allahu Azwajel e ngrit lartë. O lej se dhalike i lali mu'min, dhe nuk është kjo për askan tjetër, për pose për besimtarin i cili ka besim në Allahun subhanahu teala. Se dhe qafiri sprovohet, edhe mos besimtarët sprovohen, edhe njerëzit në përgjithësi sprovohen, por nuk e ka këtë mirësi vetëm se besimtare i cili ka besimin në Allahun subhanahu wa ta'ala. Dhe prej friteve të imanit të besimit është Allahu subhanahu ta'ala i shpërblejnë ata në këtë botë dhe i shpërblejnë ata në ahiret për Allahu subhanahu ta'ala kur dalin, thot Allahu azza wa jall, ala inna awliya Allahi, vërtet ata miqtë Allahut, la khaufun alehim, ata nuk kanë frik, wala yahzanun, as nuk frigohen. Pastaj thot Allahu subhanahu wa ta'ala, ladhina amanu, kush janë ata të cilët kanë besu, wa kanu yattaqun, dhe kanë pas frik Allahut subhanahu wa ta'ala, lahumul bushra fil hayatid dunya, ata kanë me pas përgëzimin në këtë dunjë. Përgëzimin e këtë dunjë, wa fil akhirah, dhe kur dalin para Allahut subhanahu wa ta'ala, për shkak besimit të cilët e kanë pasën. Për ashtu thot pejgamberi alayhi salatu wasalam, lam yabqa min an-nubuwati illa al-mubashirat. Nuk kanë mbret më prej shpallëve të Allahut. Shpallë u kam shël, por se kanë mbetën mubashirat përgëzime. Kan thon përgëzimet e besimtarit. Ka mbet një prej 60 e diçka llojeve të shpallës, ka mbet një shpallje. Ende ka vazhdu, ka thon se ajo është përgëzimi besimtarit. Ka thon pejgamberi alayhi salatu wasalam, ata e kanë pyet sahabët, cëla është ki përgëzimi besimtarve? Ka thonë pejgamberi alayhi salatu wasalam, amal mubashirat, përgëzimet janë e rruja saliha yara rajulun salih aw tura leh. Nëse besimtari i drejtë i sinqertë e shef një ëndër, apo dukush e shef atë besimtarin në ëndër, kjo është një lloj prej llojeve të shpalljes. Do të thonë e përgëzon Allahun dunjë do kanë për shkak sinqeritetit që e ka, e qonë Allahu Azza wa Jalla në ndër që ta shef realitetin e asaj gjëje, shkaku i besimit, imanit dhe sinqeritetit të cilën e ka në zemrën e njërit, apo dukush tjetër e shef në ndër filonin i cili ka qenë bur i mirë, njëri mirë, e shef në ndër, do të thotë në xhenet, apo e shef në ndër, do të thonë në vendin pallatet xhenetit, që kjo është një përgëzim për muslimanin prej këtij dunjë që ka mbet një pjesë për prisave të shpalljes. Po ashtu Allahu subhanahu wa ta'ala e përgëzon edhe një për mëbëshirat dhe e përgëzon prej këtë dunjon njerëzit e cekën që shta për nga mele samtil ke agjilu bështra el mu'min, kjo është një përgëzim e besimtarët prej këtë dunjon që njerëzit e shohin se filonit Allah ja ka falë gjunat, apo filoni është në gjennet, apo filoni është që shduhet si që e kanë pa disa prej djetarëve, një prej djetarëve që është Shekhel Albani, rahimahullahu ta'ala, një grua e shef, do më thonë nëndër Shekhel Albani, rahimahullahu ta'ala, nëndër ku thot e pash një plak afër pejgamberit alayhi salatu wassalam dhe heste përpara pejgamberit alayhi salatu wassalam kurse ai vendonte këmbët në traqjet e pejgamberit alayhi salatu wassalam. E thot kur e pash kët ëndër, i thash oj dërguari Allahut, kush është ky personi që po të hec mbrapa dhe po i vnon këmbë pas këmbëve tuaj që po hec ti? Tha se kjo është Shekhul Albani. Edhe kur i tregon ajo vajzën telefon, ja fillon me qajtje dhe le dersin, e thot sot nuk ka ders më. Është incizum kjo. Do thot çka tregon se Allahu subhanahu wa taala ju jep mubashirat e përgëzime për këtë dunjë, para se ju dhon përgëzime, do të thot në ahiret kur dalin para Allahut subhanahu wa taala. Dhe Allahu azza wa jall besimtarve lënë që i shpërblejnë dunjë, lënë që i shpërblejnë ahiret, po i shpërblejnë momentet më të vështira, në momentet kur meleku ja merr shpirtin, momentet kur nuk mund t'i ban më dobi as pasuria, as evladi, as ushkush, por pas se besimi në Allahun dhe veprat e mira, dhe atëherë i hipët siguria që shumë njerëz i frigohen, që çdo kush nga ne frigohet,
Thot Allahu subhanahu wa taala në suratul Fusilat, innal ladhina qalu rabbuna Allah, ata që thanë se Zoti jon është Allahu, thumma istaqamu, pastaj përqendruar në atë besimin që Zoti jon është Allahu, thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika, atire ju zbresin melekt. Ka thonë Abdullah ibn Abbas, kur janë këta melek zbresin? Ka thonë momentin kur vdes dhe kur vuroset në varr, kur ai frigohet dhe është i vetmum, atëherë zbresin melek të ai, i thëjnë mësu frigo. Wala të khafu, mësu frigo, wala të ahzanu, asë mësu mërzit. Wa ebshiru, përgëzohu me gjennet, alleti kum të më të adun që Allahu subhanu tala ta ka pregaditi. Nahnu e ulija e kum fil hajatit dunja wa fil akhira, nejna mishtë tu, kimi qenë dunjo, edhe imi me ti tash në varë, wala kum ma të shtëhi e mfusukum dhe kini gjdo sen që ka të dojni ju. Thot pejgamberi alayhi salatu wassalam, besimtari i mirë, kur i del shpirti, kur e marrin njerëzit, me e qu tek vari, thot i shtrohet, i mbulohet me mbulojet xhenetit, i shtrohet një bafshë prej brafshëve të xhenetit, i hapet një dyrë më dalbasar sa ti shikon shikimi, i vjen një person me formë të mirë, me erë të mirë, me pamje të bukur, i thot kush je ti sa i bukur qenke, çfarë erë të mirë që paske, kush e ti thot janë vepra jote që e ki bon këtë dunjo, thot gëzohet kur e shek natsin, dhe kur e shef me sytë e ti se çka e pret në ahiret, thot ja rab e kimisa, o zot jem bën e kiametin, o zot jem bën e kiametin, i ka këtë mirat, por se kur e shef në gjennet se çka e në mirësit ati, thot o zot bën e kiametin, ma shpet dal para Allahu të zvëgjel, dhe të hinë gjennetin të cilët jam të epak natsin që nuk jam të mujtë me bosabër. Kurse qafirja i keqe, thot i vim, thot në form të përhemt, e shef dëndimin i shtrot me katran, i vesh me teshat e zjarit prej këtë dunjo, dhe se nuk ka aj hikje dhe thot Allahume, o zot jem, shtoj e kiametin, largoj e kiametin, kur e shef, lene që e është në dënim, vazhdimisht është në dënim, po kur e shef se vendin e ti ku e ka në gjehenem, thot o zot ban e kiametin zgjate, për shak se jam në gjendje me duru këtë zjarë dhe këtë dënim, e nuk kam mundësi me durua zjarën që jam të e pa atje, dhe më thonë në gjehenem. Dalimi për atë, thot Allahu subhanahu wa ta'ala, për Firaunin, se disa mendojnë se në varë nuk ka dënim, se besimi e hlisonetit ose në varë ka dënim, dhe për ata Allahu azza wa jall thot an naru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, thot zjarri u shtrohet ative në mëngjes dhe në mbrëmje. Yawma taqumu as-sa'atu, edhe ditën e gjykimit kur të dalin para Allahut, ju thënë melekëve të Allahu adkhilu ala fir'auna ashad al-adhab, merrni ata i thartë fir'aunit ta shtinin në zjarr në xhehenem më të fortë. Mëna ata dënohen në mëngjes dhe në mbrëmje vazhdimisht. E kur dalin para Allahu ditën e gjykimit, ju thot melekve merrni tash edhe futni këta në xhehenem, në xhehenem do të thon dhëmshëm dhe të fortë, do të thon zjarr i cili është i ndezur fort. Po ashtu Allahu subhanahu wa taala për besimtar të cilët janë besimtar dhe kanë iman Allahu azza wa jalla dhe në xhenet i përgëzon, që pasi që ishtin Allahu azza wa jalla në xhenet, ju thot selamun aleikum, ju thën melekt paqja Allahu të qof mbi ju, bima sabartum, para të sabrin që e keni bën dunjë. Fenia me ukbet dar, dhe se sa vendi mirë që është dhe jeni përgjithmon këtu në gjennet. Po ashtu Allahu Azza wa Jalla të regon se ajo friti kryesori kësaj në kret është që ata do të hinë gjennet dhe të shohin Allahun subhanu wa ta'ala. Thot wa adha Allahu l'mu'minin e wal-mu'minat, Allahu ka pregadit për besimtarët të cilët kanë iman dhe për besimtarët nga themrat gjennetin, gjennete, jo një gjennet, po gjennete shumë, të gjrimin tahti e lenhar nën të cilën rjedhin lumejt, khalidin e fia, ata janë përgjithmon, wa mesakin e tajjibe dhe kanë shtëpia, palatat të mira, fi gjennetin adën, në gjennetin adën, thot wa ridwanu min Allah dhe kënaqësia Allahut është mbi ta. Dhe knatësia Allahut Azza wa Jalla është, nuk ka knatësi më të madhe se edhe xhenetit, çka ka ta shikimin në Allahun subhanahu wa taala. Thot min Allahi akbar, kjo është knatësia Allahut më e madhe se çdo send. Thot wa dhalika al-fawz al-azim, dhe kjo është një fitim shumë i madh që Allahu subhanahu wa taala i ka përgatitur për ata ehlul iman, për ata të cilët kanë besim, të cilët janë besimtar. Elusim Allahun Azza wa Jalla që Allahu subhanahu wa taala na stolis imanin në gjoksat tonë, na ban për qëndrum në këtë fejën ton, që t'jemi të lumë të në këtë dunja, t'jemi të lumë të në akhirat, t'jemi të lumë të në varë, dhe kur dalmi para Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.